Asimi e çoni për Palushi këtu i fundit. Shënon pikë të parë të shohim përsëri e Jupi nxjerr topin jashtë për Hazeri, i cili shënon edhe treshe. Anën tjetër ka pikë të para. Bukur është depërtimi dhe i sakt Palushi. Sare Jupi do të shkoj dy hapsh, është i sakt e çon mbrojtjen e Istogut. Kërcimi ti parë Dorsev i Sare Jupi shënon jashtë perimetrit. Përnimin e radhës për ekipën e New Basket Islamaj. Në anën tjetër kemi kundër përgjigje. Në mirë, linë Zekaj me këtë preshe. Zekaj, deri në fund, por nuk shkon. Pati opcionet tjera. Dhe kjo është brenda rregullave. Nuk ka faul. Pika ti e 6. Pikët pranohen. Përsëri, me linë Zekaj. Nuk shënon në gjuajtjen shtes, me gjithat. Kapet dobi përsëri. Një tjetër tentim për 3 dhe përsëri shënon Lavinot Kelmendi. 10 sekonda. Ariana Zemi, Gjogja për 3 është e sakt. Jashtë perimetin. E Jupi për Idol Palushin. Ka funksionuar mjaft mirë. Përsëri Visar e Jupi. Diagonale, Hajriz Hazeri për 3 është i sakt. Qfar treshe nga këndi. Qishka në regull, edhe pse duke se jo. Lind Zekaj. Si e topin, gjuajtja për 3, nuk ka pik. Azemi, shënan. Ligën e parë në basketbollit. Istogut. Po që jese pasimi për Shabanin, i cili shënon. Dhe e përqia parë. Ndonë se në këtë takim arin të gjenë Visar e Jupin, i cili shënon, e insiston në atë pozicion dhe bën mirë, kundër sulm. Pasime të shpejt. Azeri, Visar e Jupi, për 3 është i sakt. Shënon në sekund të fundit. E Jupi për Hazerin. Dhe, pasimi bukur kësha e radhe për Art Islamaj. Azemi shënon 76-75. I cili shtyn topin para për Zekaj. Ky me tabel hyn. Ai top. Ne kemi për çerekun e fundit. Godi takimi të dytë të play-offit të gjysmë final. N1 barazot rezultati, do të kemi edhe një gjuajtje të lirë për Istogun. Alushaj. Zekaj. I sakt. Në presion, Zekaj shkon vetë, gjithë topin jashtë, nga anashtë, nuk shënon për kap topin për sëri. Zekaj edhe insiston në atë deportimin e ti, që sjell pikën e 89. Në hapten nga dalsuar. Por të sakt, si lëtare më me provoj në ekipin e New Basket. Gjuan për 3, shënon! 90-89. Gjuan të cila nuk hynë, por kapet për sëri topi dhe blok. Laj e Jupit Palushi. Si fiziku, Zekaj në zjetë topin jashtë, dhe të kemi gjuan për 3. Dhe është i sakt. Zekaj, arin të banë topi në loj. Zjerë topi jashtë. Shabani për 3, është i sakt.
Bëhet jam nga Hazeri, nxjerrë topi jashtë, janë të rrezikuar me këtë rreshtje. Asim i gabuar për Visare Jupin, përsëri Kelmendi. Shanan. Dhe Visare Jupi nuk shënon. Por është Bardrexha që bën pikët e reja. Dhe Istogu fiton edhe ndeshjen e dytë.